Agjensia spektakleve PEPA, në bashkëpunim me shoqaten Emigranti, organizojnë koncert humanitar në ndihmë të fëmijëve të semur në ishullin e Kretes, të Dielën, datë 2 prill, ora 20, në qendrën ANODOS në Gazi, IRAKLIO, ku për këtë koncert do të marrin pjesë kengetaret Maja. SILVA GUNBARDHI DAFI ERJOLA CUKA LIRIM GJONBIBA KUSH DO ME SHIU GDIE Klodian Rama ERVIS BEHARI ARMENT ISLAM VLADIMIR RUSTEMI Klodian Mecka Çdo emigrant në ishullin e Kretes duhet të mendoj për këta fëmijë. Për më shumë informacion dhe rezervime, telefononi në 695 112 30 62 ose 694 516 09 24. Hyrja 25 euro me menu të përzgjedhur.